që ka të bëj me atë që i përmison raportet të në është ti dalim ndihmë njëri tjetërit, ti akrysh nevojat që i kanë të tjerët. Nuk du asë një komend me bu, veç një hadith me lezu për këtë pika përta. Ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe kjo hadith me ndaj meritan me u shkru, e me umësu, e me uvarë gjithkun, edhe tjetë agenda ju të ditore, në raport me njerëzit. Do të thotë, në raport me Allah në kime falë, sabah në kime bukën, në raport me njerëzit, qëtë hadith, kësha pasë që gjdo kush për neve me e pasë, agenda ditore. Jo njëherë njët, jo, agenda ditore. Cila është e? Muhammedi sallallahu sëmë ka thënë, e habbu nasi ilallahi enfa'uhum linnas. Ma i dashuri të Allahu është ai që i bën njerëzve më shumë dobi. Njerëzve, kujdo koft, sa ma i dobishëm je për njerëzit, aq më i dashni tek Allahu. Thot pejgamberi sa sëmë pasaj e vazhdim. Wa e habbu l'a'mali ilallah. Veprat më të dashur tek Allahu. Thot jenë, qëri tash, qka dënë Allahu mas shumë të piteje? Ka thënë, sururun ju dhiluhu ala muslim. Mi afladit zemër në muslimani, jo mi anëzi, Allah. Nëse s'ki mundësi, mi akry një punë, s'pa ku ngushlaje, thuja një fjallë mirë. Andaj, vepra me e doshë dhe këllo është, që të futësh gëzimin dhe haren dhe mirësin në zemër e dikujt, disponimin. E dyta, ka thënë pejgamberin, au, jek shifan hu kurbe. E para, e disponan. Spa ka e bën me kjesh, me busjesh. E dyta, ja lërgën një breng. E treta, ka thënë, ja këdhi anë hudejnen, një bërq që ja lanë. Ja lërgën një bërq që e ka ngarkua, pëtën. Au, ja të rudu anë hu gjuën. Apo, është i uritur, a i buët se bep, mi e lërgu urin. Zëmën që kësë s'ka mundësi. Ama që e ka gjithë unë, unë e përdu me ta hek urin. Pasaj ka thënë pejgamberi s.a.s. Li en emsje me ekhin, që të jem në shoqëri të një vlau tim, me shoqnu, në ndonjë nevoj që e ka, minajt gati, ka nevoj me mësu, me mësu, ka nevoj me uzu, me uzu, ka nevoj me akry një pun dikun, ka thonë pejgamberi s.a.s. në vazhdim të hadithit, që të jem në shoqëri të një muslimani, për të akry një nevoj që e ka, është më e dashur të kune, se një muj dit në gjami tem, në gjami të pejgamberi në Medina, një muj dit një tikaf me najta, pëtër. A do një seba, pëllo. S'kina mund zini tikaf me shku, as të Medine me shku, a po. Shoqne një musliman 10 minuta me akry një pun, nga jetë brengën, nga jetë telashën, krya një pun që ti mund është me akry. E merë shpëblimin ma shumë se një muj dit i tikaf me najta. Kjo është hadith. Kjo është fjallë, kjo është mendimi djetarë, ka më spajtim. Kjo është hadith. I pejgamberi s.a.s. Pasaj ka thënë pejgamberi s.a.s. Wa men kaffe gadabe, kush e nal hidhrimin e ti, se tër Allahu aurata, Allahu jambulan të metët e ti. A bëdhen me Allah në marveshje? Që kjo është marveshje? Pasaj ka thënë, wa men kaffe me gajdhe, wa la ushaa en jumdhijahu amda, dhe kush e frenën vetën nga mlefi, po donë të me e shfry, do të shfryjnë të, nuk e ka që tutët, mundësin e ka, po e përmbanë për hitë Allahot, thotë pejgamberi s.a.s. Allahu jam bush zemrën, shpres në falet ditë në gjykimit, të ti e përbing të mlefin, nuk e shpërthen, nuk hakmirësh, Allahu ditë në gjykimit ta mush zemrën shpres, nuk të shkëmenet të denimi, veç në gjenet këpem që uapë. Dhe pasaj thotë pejgamberi s.a.s. Kush e shoqëron një musliman, o pat, e shoqëron, mënyra ndryshme, një musliman dërës t'ja kryjnë nevojnë që ka, ka nevojnë për diçka, me ja kryjnë atë punë. Thotë pejgamberi s.a.s. Kush i rrinë gati një muslimani, dhe t'ja kryjnë punën, kënë një kërë si kurse e para i rrinë gati dhe i dikun, s'pa ku këllon një mund, apo e ki shpëlimin që e cekëm. Ama kjo i dyti është kush i rrinë gati dhe i në fund, dhe t'ja kryjnë punën, nuk i dahët, ka thënë pejgamberi s.a.s. Ja forcon Allahu këmbë ditë në gjykimit, apo. Subhanallah. Pse? Po një musliman, Allah i nderuam, mund të jetë në ka rahat për shkak një dije, i mungon një dije, i mungon një përgjigje, s'ka rahat. Apo dhe parahatia e bën me kulio stabil nuk din.
ja kalzon e rahaton, ti e rahaton këtu, Allah o të rahaton në heret. Një musliman e ka një brengë për një barqë, stint kam jamajt, e rahaton, Allah o të rahaton atje. E ka një brengë për një ndrimecim dikun, qysh mi abot, ti ndrimecan, Allah o të rahaton, e kështë më radhë. Andaj gjdo parahati që e ka muslimanin këtë botë, që nuk ka stabil, nuk ka një qëndrushum, nuk din kam jamajt, ti e jap kohin e dur dhe e forcan, Allah o ka me të forcu ditë në gjykimit. E ditë në gjykimit, baje gjdo kom ka mërshit, apëtan. Baje gjdo njës ka mërshit. Dhe është me kon stabil i fort, ja ku është tërceta e kësaj, me hadith pejgamberit s.a.s. Dhe ka thënë pejgamberit s.a.s. dhe dine se sile e kje që i prish punë, si kurse ufulla që e prish mjallë të në apëtan. Këtë mund shme koni mirë, po në qofë se ja prish njërë, ja përmeni që nërë, sile shke e kështë mëral, i prish të punë apëtan.